19 nëntori kujtohet si dita botërore e filozofisë. Në një ditë të tillë, ne ndam pak kohë me filozofin Ertan Fuga dhe jo pa qëllim, pikërisht për të kuptuar se çfarë marrëdhënie kanë shqiptarët me filozofinë sot në vitin 2015. Marrëdhënia midis shqiptarëve dhe filozofisë ka qenë gjithmonë kritike, problematike dhe nëse do të isha jo shumë i kujdesshëm, do thosha është një marrëdhënie pa qenë. Kam përshtypjen që elitat intelektuale shqiptare në shekullin e 20, para luftës së dytë botërore, citojnë shumë pak filozof, drejt për drejt, ka shumë pak përkthime, dhe ajo që jepet është më tepër e politizuar se sa konceptuale. Dhe ka pikpam e terminologjike, kemi një thatësirë. Sigurisht në periudhën e monizmit kishte një censur për filozofinë perëndimore, sot që jemi në shoqëri të hapur, kemi një bllokim në dy aspekte. Një në aspektin e botimit, shpinë botuese private nuk kanë kapacitet të botojnë filozofi. Ky është limiti i tyre i pakalueshëm. Shkolla nuk di të bëjë dhe nuk bën filozofi, duke e çuar filozofinë drejt periferive të panegligjueshme dhe ne sot kemi një shqiptar që nuk di të arsyetojë për qenien e vet në mënyrë reflektive dhe filozofike. Duke qenë ndjekës të një aktualiteti, komentet për cilin vlojnë në ekstremet e tyre, natyrshëm kërkuam këndvështrimin e të vetmit filozof publik në vend, për të kuptuar se ç'kohë po jetojnë shqiptarët. Çfarë ndodh sot dhe do ndodhi sot në kushtet kur në shoqërinë e hapur fryn të gjitha erat kulturore, migrimet ç'do të ndodhi me identitetin e kombit, ky është një problem i mirëfillt filozofik. Ka pikpamja e filozofisë politike, unë shikoj një problem që ka të bëjë me ndarjen e pushteteve, në rastin tonë dhe që si që po trajtohet për reformën drejtësi, ndarja pushteteve politik, juridik, mediatik, legislativ, ekzekutiv. Dikur ndarja pushteteve, në formë klasike, bëjë sepse ishin të ndara shtresën. Sot, si do ndajnë këto pushtete, kur këto klasa nuk janë më të ndara, këto grupe shoqërore nuk janë ndara, unë kam frikën e një fiktiviteti dhe kam frikën se nga pikpamja filozofike, ky është problemi esencial. Nuk ka ndarje të vërtet pushtetesh, sepse gjitha pushtetet janë duart partive politike. Ne sot kemi një shoqëri ku individi juridikisht ka liri, por kam përshtypjen se sot shqiptari është shumë më i varur si individ nga ndihmat sociale, nga shteti, nga jeta kolektive, se çka qenë dikur në mënyrë tradicionale, kur ishte më pak i zhvilluar, dhe së fundi unë shikoj që gjuha shqipe e përdorur publikisht dominohet nga gjuha politike dhe të gjitha sferat e tjera të gjuhës shkencore, kulturore kanë një tharje dhe unë kam frikën shumë se ne i jemi duke humbur dividendin lingvistik të kulturës së krijuar dhe të lartë. Në vitin 2002, UNESCO përcaktoi këtë ditë për të nderuar reflektimin filozofik në të gjithë botën.